Shkëndia në Tetov pa probleme me rezultatin 3-0, mundi Bellasicën. Izai Ramini shënoi një gol gjatë pjesës së parë, ndërkohë në pjesën e dytë, golin e tij të parë me fanellën e Shkëndijës e realizoi Agimi Ibrahimi, teksa Shkupiani Omar Imeri realizoi edhe golin e tij të tretë personal nga poaj që ndeshje të zhvilluara gjatë stinorit pranverorë. Ndërkohë që ekipi i Renovës në transfer të ndaj Sileksit në Kratov arriti të nxjerrë një pikë pasi që ndeshja përfundoi pa fitues 0-0. Skuadra nga Gjipqishti që nga minuta 39 luajti me një futbolist më pak në fush pas përjashtimit me të kuq të sulmuesit Emran Ramadani.